e përbashkëta e ritualeve, e adhurimeve dhe e moralit, e përbashkëta është tendenca e të dyjave me liru njeriu. Adhurimet synojnë me liru njeriu pe zotave të tokës, e mu lidhë veç me një zot, dhe morali synon me liru ose ka tendencë me liru njeriu prej egos, prej unit. Dhe në momentin që njeriu lirohet prej unit, prej egos, fillon pa problem me i manifestu dhe me i realizu krejt vlerat morale njët. Do më thonë, tendenca e liris është e përbashkëta e adhurimeve dhe e moralit apo e etikës apo siljes. Është një pytje që du të mja buna vetë. Adhurimet, mu falë, me agjeru, me dhonë zëqat, me shkun haqë, a janë qëllime, a janë mjetë. Masit e bojna këtë pytje, rritet, adhurimet tona, a janë qëllim në vetë vete, apo janë mekanizma, janë mjetë që dojnë me na qu dikon, masit e bojna këtë pytje, normal, këtë përgjigjen e lypun pe Zotit, sepse ritualit i ka kërku Zoti, i madreshëm, edhe shishoni çfarë thot Zoti. Zoti thot në Kur'an, eqimi salate li dhikri, thot, falu, në mënyrë që të më përkujtosh mu. Ete është në përmjet namazit me kujtu, qëllimo me kujtu Zotin. E mu falo mjetë, në përmjet që ati mjetit im rinte të qëllimi. Nëse e orë mu falin, nuk e kujton Zotin, i bjen që nuk e më rinte qëllimi. Po pse përna u dashka me kujtu Zotin? Sepse njëri u kërë e kujton Zotin është mëj mirë. I kujton të mirat e Zotit. Që kjo është e para? E dyta, inë salate të nha anil fahsha i wal munker, wal edhi krullahi ekber, faluni, pse o Zot, sepse namazi kam ju largu pe i punve të liga, pe i punve të këshia, pe i punve të nëveritshme, falu se kim u largu pe i punve të këshia. Do më thonë, falu se kim u largu, falu është mjetë, qëllim o mësë me bo keqë, me që njëri i devatshëm, me që njëri i ndershëm. Qëllimi është këtu, namazi o mjetë. Po me bo mu fali, me vazhdu me pun të liga. Po që ta ka thonë një huqë, bashkohori kurve tona ka thonë, shumë është e dhimshme kur shen njerë që nuk falin. Po me dhimshme kur shen njerë që falin e së përmisohen. Dëfish me dhimshme është ata që falin e së përmisohen. Shini, Allah i ka thonë Kuran në gjuhën e shajbit, ka thonë, a namazi po të rënën mi bo këtua, hazeti shajbi kur dalë me ftu puplin e vetë në fejë, me bo predikimin, ka thonë, me vjedhë zbanë, me këto zbanë, me këto, dikur ata të i kanë thonë, pse zbo me vjedhë, a namazi po të thëtë mësë me vjedhë, a namazi po të thëtë mësë me bo këtoa, përëndaj gjemati doshtë. Këtë gjithë ditën ti papagallë, 7000 gjuhë ti foli, bodi hava është, mënyra me mirë me mbrojt fenë, nuk o ligjerata. Mënyra me mirë me mbrojt fenë është zbatimi i fesë një jetën reale. Është mënyra me mirë me mbrojt fenë. Është mënyra ma e akceptushme njerëzit me po fenë që është lullëzën në mejdanë dhe në teren. Krejt fjallët kam i marë era një ditë, vetëm realitetin nuk mundet me marë era. Prandaj, na po të regojna zdo ditë që nuk jena qështu. Na jena njerës të moralshëm edhe na falemi, po na dim se falemi. Na dim se falemi. Na falemi për me konë matë mirë. Allah i shpërblejë, selamu alikë.